Dhe muslimanët janë ata që e mbajnë fjalën, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Në anën tjetër, sikur rasti që kanë ka përshkruar kjo motër, kjo nën që rrit fëmijë jetima, jetima për shkak se i ka vdekur burri i saj, dhe ai në fakt ka pas borx për vëllain e tij, pra kunatit 5000 euro. Kur kunati thot ja ka bër halal. Halal i qoftë, kjo është sjellja më e mirë që mund ta bëj një vëlla për vëllain e tij. Pra kjo është në këtë formë sjellje tipike islame. Thjesht ka mundur që ai të mos lëshoj penë hakun e tij, por të gjej kohën më të përshtatshme që pasuria para se të ndahet, pra pasuria vëllait të tij para se të ndahet tek evladet e mbetur, ajo fillimisht të kryhet në lamin likuidimin e borxheve të tij, pastaj pjesa e mbetur duhet të trashëgohet. Unë do të duhet detyrimisht që kësaj motre që ka bërë këtë pyetje t'i drejtohem me këto fjalë. Pra ju duhet të bëni për shkrimin e pasurisë ditën e vdekjes së burrit, pasurisë saktë të tij, sa ai ka lënë, dhe gjersa thoni se kam jetima, pra keni fëmijë, atër a priori mund të konstatojmë pa ditur gjendjen e antarëve tjerë të familjes, pra ju keni një të tetën e hisës së burrit që ka lënë, pra nëse do të llogarisin që e tër pasuria e tij është në vlerë të 100.000 eurove, 12.500 euro ju takojnë juve, pastaj pjesa tjetër ju takon fëmijëve të mbetur. Fëmijët e mbetur nëse janë djem marrin hise të dy fesht krahasim me vajzat. Nëse janë tazëm dy djem dhe dy vajza, do të ndahej e gjithë pasuria e mbetur pastaj në tri pjesë. Pra dy pjesë do t'i merrni secili prej djemve dhe një pjesë do ta ndani për gjysmë dy vajzat. Kjo është e drejta në trashëgimi. Nëse burri juaj ka pasur nënën gjallë apo babain, ata marrin 1/6 dhe ju 1/8 e pastaj pjesa tjetër fëmijëve. Kështu ju ta keni parasysh një gjë të tillë. A do duhet ta bëni tani për tani? Ajo në fakt është pasuria e jetimëve, pasuria që ju duhet ta monitoroni gjendjen, ta përcillni mirë gjendjen, se apo menaxhohet mirë apo po humbet, po tretet ajo pasuri. Thjesht tash kur është në pyetje paratë që kunati në fakt i ka lënë borx, në fakt u ka falë juve borxhin ose burrit tuaj, ajo është mirësi që ai ka bërë një vepër jashtëzakonisht të mirë dhe të fisnikëruar në konceptin islam. Nuk them se njerëzit janë të obliguar që njerëzve të vdekur ose jetimve të afalin pasurinë. Si janë të obliguar, sepse mund të ketë pasuri që kalon personi i vdekur të trashëguar të mjaftushme sa të rriten edhe jetimet e edhe të ketë në pron borxhliu, do të thotë hakun e vet. Por megjithatë në këtë rast këtu kemi dy mirësi. Mirësia e parë është se po i falen jetimve, në fakt prej pasurisë që do të ishte e drejta i ta merrte, ja ka falë jetimve. Dhe mirësia e dytë është se ata jetim në fakt edhe i ka të afër një mbit e vëllait të tij, që do të kishte e përsi të dy fisht në këtë drejtim që eventualisht pra ai të merrte këtë shpërblim, pra edhe për shkak të afërsisë, edhe për shkak të gjestit të mirësisë. Mirë po, thot tash kunati e ka shit pasurin e burrit se ati i është vështërsuar gjendje. E këtu tash kemi një defekt. Në fakt tash pasuria nuk është më e burrit, por është e juaja, siç përmenda, pra dhe është e fëmijëve. Dhe kunati nëse ka shitur pasurin e fëmijëve, pra e jetimve, nuk ka bërë punë të mirë. Pra ai ka pasur të drejtë të shes prej pasurisë së vet çfarë të doj, ato para që i ka falë Allahu ja pranoft sadakan e ti, por kjo nuk i justifikon ati të drejten që të menagjoj dhe të luaj me pasurin e jetimve. Pse? Thjesht, ani pse ati i është vështërsuar gjendje, por ndoshta ju keni mundur që t'jetoni me forma tjera, dhe atë pasuri, eventualisht nësë është palujtë shmëri, për shambull, janë toka,
ka mundur që të mos shitet tani dhe ndoshta kur të rriten fëmijët, kur të bëhen të zotët e vetvetes, kur do të bëhen të aftë të menaxhojnë me pasurinë e tyre, ndoshta do t'i rritet vlera asaj toke. Pra, nëse atyre sot ju jepen paratë veta, ta zëm, ajo tokë është shitur për 20.000 euro dhe tash atyre fëmijët ju jepet pjesa e duhur asaj pasurie, shtrohet pyetja çfarë veprojnë ata me nga kushtimisht të themi, nga 5.000 euro që ju takojnë. Ndërkaq nëse pritet që ata kur do të rriten, asaj toke i hyp vlera dhe ata do të kuptojnë dhe do të vdesohen se parat eventualisht të shqitjes nuk do t'i qojnë në dëshirat eventuale që do të mund t'i kishtë një fëmi kur i ka 5.000 euro tani në gjejpin e ti, atëherë do të ishte e rrugës që ata pra ndoshta në vlerën e 20.000 euro të shesin në atë kohë në vlerë të 50.000 apo 100.000 euro, se mund t'i hip vlera do të thotë asaj toke, asaj palushmërie. Kështu që duhet t'i kemi parasysh këto ndryshime eventualisht. Kunati thotë, unë ju a kthej prap atë pasuri që e kam shit, pra e ka obligim. Ai e ka obligim të ta bëjë një gjë të tillë. Pra fakti pse një ditë u ka fal, atëherë nuk është e drejtë e tij që sot t'ua kërkojë.